Shikues nderuar të televizionit Boin, përshëndetje. Mirë se takohemi së bashku në një tjetër emision. Jemi këtu së bashku me Nosh Gjolaj, ku do prekim temat e tjera nga psikologjia, çështjet e tjera problematike, ku në emisionin e fundit që kemi zhvilluar, kemi folur mbi epilepsin, ndërsa sot do prekim çështjen e paranojes. Nosh, faleminderit që pranove edhe kësaj radhe që të zbërthejmë së bashku një temë tjetër. Faleminderit për juve, për TV Boinit. Faleminderit edhe për shikuesit e TV Boinit. Paka shumë është, qëllimi im, informimi, njerëzve që kanë problemet e tilla me ditë ma lehtë mi përballua, edhe anën e tjetër për shëndetin mental. Dikur motit kanë për thënë rune o zot për me të kresë. Deri tani paka shumë na kem bisedua fol për smundjet të cilat e kanë bazën psiken e njeriut, si që kem fol për fobit, e lloj-llojshme me shumë gjëra tjera, se parja është se ne jemi ngarkuar prej stresit dhe këta, dhe shkaktojnë smundjet psikosomate që ndikojnë, domethënë, psiken e njeriut, do të thotë jetën e njeriut. Kemi edhe smundjet të cilat janë vetëm fizike, biologjike, kanë thënë dorën, kam këthy kamën, edhe të ndallimin e këto, po i ka tjetër tretman që merret mjekësia. E tash do të fillojmë me një smundje tjetër, domethënë smundjet e cilat nuk trupi është i shnosh, nuk jemi ngarkuar prej stresit e diçka tjetër, por jemi domethënë media jon ose jeta jon është e çrregulluar, si e tillë mos themi edhe trembulluar. E sot pak a shumë do të marrim çrregullimit delluzor ose paranoid. Atëherë do kisha dëshirë që të fillojmë pra me atë se si duket një person panarik. Fillit, përpara kur e përdoren fjalën delluzor dhe iluzion. Iluzion janë një realitet se pamja jonë syni ynë nuk i percepton gjanat ashtu si janë. Për shembull, kem atë iluzionin e Hans, mas një glatet, ose mas i bjeshket, ose mas i shtëpijet në duket hana aty afër, gati mund me kap me dorë. O elemente tjera, ndoshta në fund, ju nda për disa fotografi me inqizua, ose e trenin të shku bashkë. Domethënë është iluzioni pa morë. Domethënë syni nuk i percepton punët ashtu si është. Kurse delluzor, që është karakteristika e paranoicë, është një çrregullim i cili nuk ekziston në realitet, por tash tregohet, domethënë, si bindës se dikush e ka pa, ka prek, i shes gjanat, cilat nuk ekzistojnë. Domethënë me këtë është. Si shembull, po e marrim një njeri, tregon se ose shkrua se familja e tyne ka qenë e gëzushëm, ka në statusin e nalt, ka njëtu mirë, po baba i në 72 vjeqar ka ndrua. Atë pamin veçendri ka ndrua dhej nanes e cila është 69 vjeqare. Dhe tash i ka hinë medje në kresë se nana grueja, do më thane ti, nana këti idealit, shkoj me dika. Dhe i tash fillon me marrë mrapa, fillon me vënë kamera, fillon me maltretua, nuk e lën rahat, e rra fizikisht, edhe dërsynit djalit edhe tjerve. Dishojnë agjallartë ose afmrit me këshillua, a i bëhet edhe ma nervoz, edhe është ma i shqetësuar, edhe irrituar, krahasuohet me vrasje, edhe bëhet një jetë po thuj ferrit në këtë familje. Edhe pyet tash çka me bën me babën, se ka babë, ka gjithë janë në martesë, gjithçka në rregull, por tash, domethënë kohët e fundit, tregohet se nuk ka në rregull. Dhe kështu i thon paranoida ose çrregullimi delluzor i si do të shohim janë disa tipe, e kësa i thon asaj xhelozia seksuale. Zakonisht çrregullimet delluzore
apo paranoidi i dam disa grupe, ka shumë grupe, po i dam paka shumë grupet dy tipe. Tipi i parë janë ato i quajtun çrregullimet, si thuhet, mendore ose çrregullimet ekscentrike dhe dyti është egocentrike. Që do në thot kjo i para? I quajmë këto njerëz që nuk janë as anej kufinit, as këtej kufinit. Po zam jem Bozhaj, e hanin e Hotit, është kufini mes Shqipnisë e Malit Zi, ajo që është neutrale. Tash gjinen njerëzit e tillë. Njerëzit e tillë zakonisht janë njerëzit e cilët mendojnë se ata duhet mi zgjidh problemet e botës, mi zgjidh ato problemet e paralizume, nuk janë as pak, si thonë, pragmatik. Njerëzit nofta janë atë profesorët cilat nuk krehen as nuk goditen dhe vinë klam me kofil në shkollë, i cilat dëshirojnë me gjetë, domethënë një zgjidhje, kështu mos me shpenzuar po zam një makinë me godit e cila shkon, domethënë pa ujë, pa kështu, pa me djeg, benzinë çka po di unë, po janë njerëzit e cilët imagjinojnë, përndryshe nuk janë të rrezikshëm, tipat e tillë, po janë të mërzitshëm. Gjithmonë bezdisin, rrinë, gjithmonë flasin, tjerë se lëndër, janë gjithmonë, domethënë, tipat të cilat ja bezdisin dikuj ose mërzisin. Kurse kemi mënyrë tjetër egocentrik, ka ana tjetër, ata manifestojnë tendencat e rrezikshme. Njerëzit e tillë domethënë janë, domethënë i kanë shohin gjëra që nuk janë. Egocentrik për zakonisht janë ata të cilët tjetrin e akuzojnë se dikush thot shkojnë në autobus, dikush ndjek dikush mbrapa. I kanë spionat, do në vra. Tjetër mendojnë se dikush tjetri do me aqil vorrin, se ashtu. Tjetri mendon se ma shumë i kap gratë se e këto, në falni, mashkull se gratë. Ajo mosha që është e përfshim këtu prej 30 deri 50 vjetë, zakonisht, përpara kanoj prej adolescencë, po ka qenë latente, jo e pamshme, kjo smundje ose çrregullim. Atëherë mendojnë, domethënë se janë njerëzit e mëdhej. Kam pas raste kur ishim në Prishtinë, i cili vjen te unë, dhe të tregos se herën e parë si ballafaqohem këtu me pacientë të tipit të tillë, thot jam në Australi, jam ra me Klaus Klein, boks, e gjyqtari thot, a ke i pa në rejtë se unë se një kam shqiptare, kosovar kështu, e a i ka fitua, unë kam humë. Të më thonë, i thomë, çka të ka nëllë me ty, thot, po një grua e ka qiti pull, e kam ka përsyet pull, e më ka dëmtua. Të më thonë, e qëtë shortisë. Atër, në ditë tjetër, thot, se a kem me presidentin Amerikë, se a kem me njerëzit e mlej, me hagre, me pije, do më thonë, janë njerëzit e tillë, cilët janë, do më thonë, njerëz të mlej në politikë. Veshen edhe pedant, janë bukur e kështu. Atëherë, vlen të ceket se do të thotë këta personat e cilët janë të prekur nga paranoja, mund të jenë pra persona inteligjente apo jo, por e kanë këtë problem. Atëherë, mund të ndihmë se ku është baza, se si ja nis prekjen nga ky problem. E tash problemi ja nis zakonisht të njerëzit të cilët janë zakonisht nuk ka, si thonë, bardhëzi teknikë se pse hin. Po pak a shumë janë kaplum njerëzit të cilët janë frustruar, njerëzit që e kanë kompleksin e pavlefshëm, kush jam unë, nuk jam unë kërkushi. Domethënë gjithmonë i shtypun, politik, gjithmonë dështuam atje. Njerëzit të cilët janë burgosën, njerëzit që janë refugjat, njerëzit të cilët vuajnë prej
i problemit ose tjetër. Ka shumë, do më thonë, kjo smundi i godit ku ajo pika e dopt, thembra e akilit. Si thonë, thembra e akilit, i gjatë pikën e dopt, edhe fillojnë tash me manifestua kjo smundje, ose thomë një tip qëroditjes ose qëregullim në medjes, atë për mi pa gjanat të cilat nuk janë realitet. E këtu duhet me pas qartë edhe kur shkojnë të mjeku ose specialisti, që dhe të kanë provoj e nuk është letë për me deshifrua, se janë edhe smundjet të tjera që janë me halunacione, jo vetëm paranoja, por duhet me ditë me dalua. Se është një shembull i bukur i Bullgari, një vajzë e cila e binde dhe nënën e vetë se ajo fluturon. Gjithmonë fluturon. Dhe ankohet edhe tash mja shkrua se ka diagnozën paranoja. Po nuk është e vërtet. Se kjo vajzë, shka ka ndodhur me ta? Kjo ka pa filmet në Tibet, njerëzit të cilët ushtrohen me ansioge këta, që e mbretnojnë këtë fluturimin, që mujnë edhe me fluturua kështu, edhe ajo tash e bind vetin se duhet me fluturua për me arrit këtë aftësi, por kjo nuk ka hien këtë paranoj, se ajo është e vedishëm. Se ata që janë paranoj, ata nuk janë vedishëm, ata janë bindur se është ashtu. Për ata probleme dhe që kemi pa ma vonë, shërimi i tyne, se ata thonë më të meqëm e këtu. Edhe kur shkon një paranoj të doktori, thot, aman thot një doktor, bindi familjet e mi, se ata nuk e besojnë. Unë kur nuk flasë kodra mas bregut, unë jam i sinqert, unë i kam pa këta e këta, unë i kam pa zjarpin, kam pa këta, kam pa se dalin prej lëkurës, dalin malimoga ta, se zjarpinim dalin prej lëkurit e këta. Thot, tani sho, ata se mbesojnë, thot, ti i e falso, ti e kështu e kështu, ti arkton e këto, edhe më shkon nerva jo punë. Se ata janë bindun se janë njerëzit e meqen të mire e këto, e nuk e din se janë. E për ashtu duhet mjeku, doktori, cilë shkojnë ati me dhënë diagnozën, mos me dhënë diagnozën gabim, se ka herë shpesher në apin shpejt e gabim. Se është barabarë se dikush e ka një kompjuter, dhe kompjuteri ka hinë dhoj viruset e nuk punon mirë, të me shkojnë ndrua elementet e kompjuterit. Po nuk shkojnë ashtu. Po programi është, punoj programin, reguloj programin, e vende programin e ri, po jo vegdat instrumentet se të të janë regull. Ashtu dhe kishim me thënë edhe me paranojikën, ma mirë me pas me shty kohen, bile në schizofreni, që nështë të bisedojmë edhe këtë fenomen dukuri, duhet deri gati 6 muaj kohë me dhënë një diagnozë se është i përfshirë schizofreni për shembull. Edhe këto është schizofrenia që do të flasim se disa psikiatre e vënë edhe paranojën në grupin e ashtu quajtën schizofrenisë, po është një pjesë e schizofrenisë, po jo në tërësi, por si e tillë kjo paranoja është edhe atë grupin që për zbashku që kishim me thonë janë psikozat. Kjo psikozat, si thame në fillim, me pasat media në shnosh, ose media jonë pak është e trumbullume, ose e qregullume, ose është nëj problem që i barti me vetin. Dhe kësa i thonë, kur jem në të paka shumë të schizofreni, të më falin të paranoja, ose qregullimit, ta që kem këta njerëgjit, do më thonë këtë, do më thonë e pare e pra me njerëgjit që janë ekscentrik, jashtën, po këta nuk janë të rrezikshëm. Kurse egocentrik, këta janë shumë të rrezikshëm. Këta do më thonë, mujnë me qenë të rrezikshëm për familje. Çfarë kupton me këtë rrezikshmëri? Për rrezikshmërisë, do më thonë një i cili, po e zamë, është i smut paranoik, që i pa me pri shembullit, dyshon në ngruën e vetë, jo vetë nuk i beson. Një që ose i thot, me fjalë buta e këto, i nuk pëse po flet me buta, ka shko me dikant tjetër, a i shkon gjithmonë ka traltoj këtu. Shkon në gjithmonë këqyr ropët e qarqafet, mos ka të shenjët, se ka pas raporte seksuale, vend kamerët gjithmonë,
shikon gjithkund, nuk i beson kur gjë, irritohet si ai gomari i nastrit, në qoftë se i thuhet se e ftofe ose mzeve, domethënë kur që smuç me ra me ta. Ka herë në gratë për me qetësu këtë punë, që bojnë atëja pranojnë në mënyrë falso se kam shku me dikam vetë me mbyll gojën, se për nëshe ai don me këqyre dhe telefonin, ditarin, e do të gjatë imësish me di se që ka nëllë. Domethënë, ai buhet prej këtina kompleksit, po thonë prej kësaj paranojet, që është edhe krijohet, ishe edhe njerëzit e ti si shkojnë, do shurmë, do gjanë si digjon, ose dikush tjetër, është në restoran atje, flet ose ai ka me mua. E ta pse është i rrezikshëm. Ai në restoran mund me vrat njerin, mund me vrat gruan e vet, mund me vrat fëmin e vet, i rrathmin, gruan. Për ne ta gjithmonë është ata psikiatrit të cilët e kanë hulumtuar mirë rastin, në qoftë se është xhelozis, paranoja xhelozis, atëherë duhet me pa rastin çka thot gruaja, çka thot ky, mi marr kështu me pa, edhe me lajmërua gruan se është njëri i rrezikshëm. Se duhet mu largua spaku për i kohë shkurt, ose për i kohë më të gjatë. Ndërsa për vetveten janë të rrezikshëm. Ai për vetveten është i rrezikshëm, ka herë në edhe ta din me vra vetveten, në qoftë se lajmërohet se këta e kanë atë hallunacionit, pamjet të cilët nuk janë. E që është interesante, lajmërohet vetjen e tretë dikush, se duhet me vra vetin, duhet me vra këtë, duhet me ba këta, duhet me këta. Domethënë e ka një urdhën që dikush i nep. Domethënë, kjo domethënë është gjëna që nuk ekzistojnë, të ai e sulmon. E zakonisht njerëzit të tillë edhe shnoshen zorë se ata s'kan merak me shku të doktorët. Domethënë, s'do të më shërua, se janë të shnosht vetë. E zakonisht prind, çka bajnë ka herë në mënyrë ditë në kryet, hajmë që mua të doktorit. Hajtë dhe me ke qënë, ata i ka që kanë që, ta janë smut, e unë nuk jam i smut. Për me mujtë ra kontakt me mjekun specialistin, për me pas një kurim, ose një... Se s'ka smundje që nuk shnoshe, duhet me marrë tash se është e pas shëru me kjo smundje, por duhet me marrë këtë smundje një qëtë se ai pranon, e bin dikushi, edhe ka besim, se ata i duhet me kriju besim. Se zakonisht ka herë nuk kanë besim të mjekt, të psikiatri, e ai mujë me ka një rrezikshme për psikiatrin me vra, se tha jem ka qartë. Si thama shembull, i grua tha ma ka qiti pull cofën para mete që atëherë nuk jem diçka në rregull me mua. Domethënë krijohet ideat, cilat janë paranoike, që janë shumë e rrezikshëm edhe vetë për mjekun, e mos flasim për familjarët. Atëherë, vetë patë se është të vështirë që të zbulohet edhe nga vetë psikologët dhe psikiatrit, se është në fakt kjo sëmundje, po si mund të dihet nga ne njerëzit e rëndomt që një njeri është i prekur nga kjo sëmundje dhe si duhet trajtuar ata, si duhet sidhur me këta persona? Për mi pasi janë prekun, nuk ka problema, të shihet familjarët mos mirit e din. Dhe që se burri e rra gruan, e trajton, edhe nuk i beson, është shumë, do më thonë, njerëzit e tillë janë shumë të njëshëm, urrin hatri shumë shpejt, bërtasin shumë shpejt, shpërthejnë kështu, tregojnë gjana që të tjerë nuk i shohin, se dikush me thonë që nuk i ka po dalim krymet, qyrtin krymet ka po dalim prej lëkuret. Kush nuk i sheh. Atë, do më thonë, këto janë shenjat e paranojës, si janë, do më thonë, pashme, dihet, po tash janë problemi tjetër, se si njerëzit tillë për të ndihmuar. Dhe si mi bind me krijuar një farë, si thohet, afërsijet, besimit, se mjeshtria është e psikologut, psikoterapeutit, psikiatrit, me krijuar një farë afërsie e besimit. Me ndigjua mirë deri në fund, por jo më nashtrua më bind ideve tina. Por me ndigjua, po ai duhet me pas prap idenë e vet,
Edhe ka herë ndoshta si psikiatër më të treguat vërtetën. Do më thonë, e ditë në mënyrë diplomate që më të tregua edhe kështu me ardhur deri një lloj bashkëpunimi, se njerëzit e tillë nuk bashkëpunojnë. Janë egoist, janë narcis, ka ndjenja për tjetrën. Ajo e keqe, s'ka ndjenja. Nuk ka ndjenja si atij tjetri dhëmb. I shkakton dhimbje, i shkakton dyshime. Ai vetë dyshon, domethënë e tjetrit nuk e kupton tjetrin. Domethënë këto janë ato elementet të cilat i japin me ditë se janë njerëzit e tillë. Por tash kur i krahasojmë edhe smundjet tjera, ndoshta kemë biseduar edhe për skizofreni, smundjet shumë tjera që kanë gati njëjtën simptome ose shenjat, por nuk janë të njëjtat. Smundje. Për këto, si thamë përpara, e mira e një mjekut specialistit për mos me da diagnozën as shpejt. Se e morën qafë, se nuk shërohet me barnat, nuk i si një ilaç. E cilët do më thënë ilaçe këtë mund dimua. Atëherë do më thënë tjetër non, si mi trajtua këta njerëzit. Trajtimit janë mas mirit medikamente, që janë disa lloj që napin kombinimin e tyne, por sukseshin tregohen edhe takimet me psikoterapin, do më thonë me psikoterapetin, cili vjen në seansa, dhe pranon. E mas mirit është ndoshta me që edhe me grupe, një grupale edhe tjerë, të cilës bashkuat e të shes edhe tjetër këtu, do më thënë për me ardhur deri një vedisim se ai është i smut. Se problema si me bind paranoikun se i smut. Ti i smut, jo unë. Do më thënë, kjo është problemi të tëta. Atër duhet mi dalua, si e tha, me çrregullimet deluzive, do më thënë ato, se ai ka gjëra që nuk shihen. E gjërat që shihen janë iluzione. Kjo është e mirë me ditë me kuptuar njërën dhe tjetrën. Se mos mi se zakonisht mund me kek që bjen dikush thotë, tha, që hanën e kam pa këtu afër, është mbrapa shtëpijet. Po ai do më thënë nuk është i smut prej paranojit, po i smut që është syni i bën me pat iluzionin. Thom iluzioni Hans. Ose di një prej vendit tim këshevit ka shkon në Amerikë, dhe kur ka ardhur e kam pa hanë, kam kaluar me aeroplan, edhe kam pa hanën gati në vetin aty poshtë. Do më thënë e ka pa, do më thënë janë këto, nuk janë këto paranoidet, deluzione, po janë iluzionet. Kjo është e rëndësishme, me ditë me dalluar njërin prej tjetrin, kur i dallojnë këto gjëra të mira atë dim me dalluar çka është deluzion. Ato janë gjëra të rregulluara të cilat nuk ekzistojnë. Por janë në kokën e njeriu që i sheh, i përjeton e mendon se ashtu janë. Pastaj kemi edhe simptomat tjerat, njihen 5 tipa kryesor simptomash paranoide. Idet e referencë, mungojnë bindjet e thella, karakteristikat e deluzionit. Do më thënë, ai vetëm i sheh gjanat, cilat nuk ekzistojnë, edhe është i bindur në këto se janë ashtu. Ai mendon se gjithçka mirë e në rregull. Ai do më thënë, është i bindur se dikush atu e njek. Kur e këshyr televizorin është i bindur se dikush po i çon në përmes një filmit ose një pamjes shifra e cilë do të mu hakmar. Aja është i bindur në më thonë në restoran ose në autobus, dikush po merë mrapan, do të me vra, do të mu kërsnuam, do më thonë jetën publik, dhe njerëzit e tillë zakonisht tërheqen, rrinë vetën. Do më thonë kjo referenca e para. E dyta, deluzionet e referencë, gjithashtu to bindjet, do më thonë, tregohen në jetën e përditshëm. Do më thonë në raport me tjertë. Do më thonë tjertë po e provokojnë.
një qështë se po qeshet, menon se po qeshet për mua, po talët me mua. Ashtë tjetër në tavolinët e rinë këtu, po më talët me mua. E nështë asë nuk njohën asë din kushtje, por ty të janë media, edhe dhe më thënë akuzën tjetrin dhe pa faqem. Ate deluzionit e persekutimit, dhe më thënë se dikush do në mbra, dikush do në mytë, dikush do më ekzistencën time do në me ma hjek reputacionin tim, emnin tim, zeni që, dhe më thënë, dikush tjetër më ka përçmendur, do me më shkaktua dhimbjet trupore, shpirtërore, këtë gjana. Dhe njerëzit e tillë, atë më qenë rrezikshëm për mi vra njerëzit e pafaqshëm. Por do të thotë kjo është e njëjta si shizofrenia. Po ata që janë të gjanët, për ata disa psikiatrët e marrin këtë temë e në kuadrën shizofrenisë. Do më thonë, janë disa shenjë që kanë si shizofrenia, po ashtu, por e marrë për këtë punë se janë zbaskut. Po këtu është karakteristika e paranojës, gjanët që i shohim deluzione. Kjo është edhe të deluzioni i maftisë përbajnë personat të cilët, si thame për paren, se i farë Wilsoni që e kam pas, do më thonë, arra me Klejin, Mahumët Alin, a ka me president, a këta ka hangër buk me ta, ka fol me ta, ka shko, ka nej me papen, ka dalë me shetit me papen, do më thonë, njerëzit madhështor, do më thonë, e bajnë vetin, do më thonë, janë njerëzit jashtëzakonisht mlej. I besojnë vetës gjanët falsët, tituj tjirë, do më thonë, aja është i bindur se a ka me ata njerëzit. Ke kam pas këtë rastin për Prishtinë, aja i bindur të shkrua holësisht si ka qenë me presidentin, që kanë hangër, që kanë pi, gjithë që imësisht klasin se të kanë aty pranishëm. I ditë atëna këto gjeluzia, do më thonë, trautia e partnerit, seksualitetit, do më thonë, i cilë thash, kjo ma të i përshkone edhe këto në schizofreni, do më thonë, gjeluzia e cila është shumë e rrezikshëm për çiftin që i bëhet jeta një ferrit. Edhe kështu kemi fatkesisht edhe në hapësirën tonë. Shkaqet, simptomet, si thame, që lërmohen, vujnë, do më thonë nuk i dim, paka shumë. Janë probleme, po paka shumë, të shkaqet, si thame, për para njerëzit që janë pak inferior, janë lanë në pasdoret. Nuk, do më thonë, personat janë shumë ndjeshën, prekshëm, urrën hatri shpejt, do më thonë, shqetësohen shpejt. Nuk dyshojnë kritikat. Po ashtu janë simptomat lidhën me një izolim shoqëror. Do më thonë, atë izoluam. Ato që kanë që janë izoluam, imagjinoni njerëzit që janë burgosën, rrinë në burgje. Ata kanë mundësin më ba ma shumë. Njerëzit që janë për spitalet, shumë vjetë ngujuam. Njerëzit që janë refugjat, kohët e fundit kemë refugjat, vinë në rruga, ecin, do në shku në Evropën Perëndimit, edhe udhtojnë në rrinë, pa perspektive këto. Do më thonë, fillojnë, do më thonë, emigrantët e tillë. Edhe shumë shkaqe tjera për cilët nuk i dim, që ndikojnë në paranojë. Do më thonë, këto janë elementet të cilat ndikojnë, si thot një fjalë, e vjetër e gjë pikën më të dopë njeriut. Po që e interesant, këto nuk manifestohet para 30 vjetë, zakonisht mas 30 vjetë e përpjet, manifestohet paranojita. Muj me qenë latente që nga adolescenca ose puberteta. Tipet e që regullimit paranojit i kemi 4 tipe, zakonisht njën, do më thanë 4 ka dhe, sigurisht më shumë, që regullimi personaliteti paranojik që karakterizohet me ndjeshmërinë të prumë. Do më të ndjeshëm. Do gjendë është këndërhoz, përtasim, ignojnë, kundërshtojmë, dyshojmë, të ndeqem me keq vepruat, i kem tjerë vetëm për anë miqë, do më thonë, gjithë kush menojnë se puna për buzin, janë, kanë sensin luftarak me luftua, mu ramu, vra me tjertë. Do më thonë, njerëzit e të zakonisht gjithmonë që dyshojnë. Do më thonë,
E zakonisht kur dyshon, ja, unë i thonë tipat e tillë, nuk i besojnë vetis, atë nuk i besojnë as tjetër. Gjithçka dyshon. I thua pse je mirë, po sillet me mua ka interes, do më nënfërzua për këtu, sillesh keq prap, dyshon pse, i prekshëm, do më thënë në rri hatri shpejt. Atëherë, mos besues, nuk besojmë kur gjë. Besojmë vetës e tjetër kur gjë. Debatues, ke marak me debatua, me banjur, me tregua, janë kokë fort. Hajde bindi, se i smut ose këta janë shumë kokë fort, insistojnë vetëm këta e këta. Dhe më thënë, se kem presidentin Amerikë Trumpi, kokë fort do në me punua murin, e duhet me punua. Edhe me gjithë mënyrën, dhe më thënë, insiston me kokë fortësi këtë punë me i bam. Aftë, vetë, dashtë e donë vetën, atër kemi që regullimet psikiatrike, parësore, me simptomat paranoidit. Tonë që regullimet të shkem organike. Zakonisht njerëgji që dalin deliri, njerëgji që kanë pi alkohol, dhe mos me pas alkoholin, atëraj çmendet a deliriumi. Mungesa e njohurive, që ka njohë me mua dhe me rrethi mjedisin, zakonisht janë edhe simptomet paranoike që ndodhin gjithashtu me demencen, me harresen. Kur kem demencen, janë dy elemente. Elementi i parë, demenca, vjen edhe ka pleshëria, ka në smundje tjetër. Por tash, demenca paranoike vjen, të më thonë, harrojmë shumë gjana. Të më thonë, e mesim në kujtes ata që duhem na. Atën skizofrenia paranoides, paka shumë, ajo fillon prej 30 vjetëve e ma vonë, zakonisht qaqet në deluzionet persekutimit, se dikush do në vra. Po zakonisht tu thamet se mas tepërt është edhe xhelozia dhe bashkëshortes. Është shumë janë prekur mashkull se femnat janë fisnik, po janë mesianik. Mesia, menon aja mesia. Ai do të shpëtojnë botën. Ai do të shpëtojnë komunën e Tuzit. Ai do të shpëtojnë malin e zi. Ai është shpëtimtari i botës. Ai menon se është Krishti, ose menon se është i nëj profeta dikush tjetër. Do më thonë, ai e ka në kokën e vetë, do më thonë, kësa i thonë skizofrenia paranoike. Se do më thonë, kur keme bisedua besoj edhe për skizofreni, po mes tjera është i pjesë e kësaj. Për në të i thonë, lidhet me skizofreni, se ka këtë. Kemi sindromet paranoike, sindromi paranoik akut. Në dukjen e parë preciptohet gastresi, kanë prej ardhur ndoshta gastresi, edhe këto do më thonë gjasin e ky sindromi më me gjatë pak ose më me gjatë më shumë. Varet. Janë që rregullimet e deluzionit, si thonë, ose këtyne që rregullimet pamjes, që janë është kronike. Do më thonë, janë në mënyrë kronike të njeriu kanë met. Edhe veçantëri, xhelozia, si e thame, e cila mund me qenë kronike e vdekje prunëse se e shkatron këtë familjen. Simptomet paranoike speciale mund të ndahen në dy grupe. Një grup i takojmë xhelozia patologjike, si për cilën e ke folë, si janë bindet e partnerit si po e trahton. Edhe këtu më marrë do më thonë xhelozia patologjike, edhe kem tjetën sindromi Otelos. Otelos është një vepër që e ka shkruar Shakespeare, edhe aty e përshkruen këtë dramë atë burrin që është shumë xheloz në gruan e vetë. E psikologët e marrin sindrom. Thonë sindromi Clinton, e ka të marrë se Clinton e ka pas gruan e vetë, bukur, trej, ajo aso kohet, po ka shkone me dikant tjetër, Livinski dhe më thonë, edhe kështë ka thonë sindromi Clinton. E këto të shkenë sindromi, kur dëgjohet kjo fjalë, Otelos, dhe më thonë, marrën prej Shakespeare-it. Tiparet klinike, xhelozia patologjike është më e zakonshme tek burrat se tek gratë. Etologjia, xhelozia patologjike mund të lindë
Po ashtu edhe mund, kjo çrregullim krijohet me kohë. Fillon, me ndikua këtu, se çrregullimit e skizofrenisë, çrregullimit depresiv, alkoholizmi dhe në çrregullim organik. Prognoza parashikohet që të më thënë, prognoza këtë me qene mirë një qosë se pacienti dishtron më shërua. Fatkeqësisht që nuk dishtron. Se pacienti që dishtron më shërua, do të marrin ilaqet të cilët janë të përshtatshëm për ta. I më marrë në rregull, e zakonisht i marrin ilaqet, e zonë mi përdur ilaqet, a i dënë të më helmua këtu, e akuzon doktorin, e nuk i përdur ilaqet, po ashtu mujë mu përdor injekcionet, infuzionet që mujë mi dhanë këtu, dhe paka shumë mujë të do më thanë mu përdor edhe kjo metodat tjere psikoterapike bashkëpunimit të cilët nuk janë bashkëpunues. Atëherë kur jemi tek shërimi pra i kësaj sëmundje, unë dua të di se sa e shërueshme është ajo. Le të themi në përqindje, pasi që kemi prekur edhe tema tjera, se sa përqind diku mund të shërohet apo mund komplet të shërohet ajo, dhe sa e përhapur është kjo sëmundje, sa janë shanset që të preken një person nga ajo, është e përhapur shumë. Po shiqo, gati shumica e sëmundjet janë të shëruese. Kur du. Kur i thë vetë, dua, mundi dhe e baj të shërohemi. Por kur nuk duam, kur jam kokë fort, e nuk dishroj me bashkëpunua me mjeku, se nuk i besoj. Mendoj se ai do me më trashtua. Ai mendoj që ose jam i smut, e në këtë gjelozi do me shku me gruan time, veç do me dhanë bare të me fjet, e ai me kryu punë me ta. Do me thënë, ai ka kokën e vetë, ato bindin dhe kokë forcis, se s'do me bashkëpunua. E njerëzit e tillë, prognoza nuk kanë fort e mirë, se nuk do të shëroj, po do të shëroj vorri. Kurse në tjetër anë, ata që dishrojmë me bashkëpunua, me mjekt, ka mundësi. Qoftë edhe me ilaqe, se kombinohen 1, 2, 3, një qoftë se e merë rregullisht terapin, e ndoshta i rikthehet, prap duhet me marrë terapin rishtas, dhe kështu ka mundësi të shërohen krejtësisht. Po ashtu janë ato metodat e tjera psikoterapisë, me vetbesimi, me bisede, me këto gjëra që mund mu shërua. Sa është përqindja, pak zona është se të na zakonisht tipet e tillë jam shehun të shtëpia, prindë zonë mi tregua, edhe nuk e dihet mi vun përqindje, nuk lajmërohet të mjeku, nuk duhet mu lajmërua as vetë me shku të mjeku, kam problem mi quan dobrota, mi quan dikun gjetit, o të psikiatri duhet me rajk këtë mënyrë tjetër mënyrë, si thame e shembull, hajde mu më duhet me shku të psikiatri, apo vjen me mu me shoqërua. Ai rrin atë i këqyr, psikiatrin atje, po ai nuk e ka vetën se i smut, po e ka vetën ta që e ka shoqërua. Që është ironia. Se ata s'dun mu shërua, se ata menojnë se s'ka nevoj, po ka nevoj të tjerë, të antarë të familjes. E kjo do me thënë, na ban, na mos me ditë realitetin e përqindjes, sa smundje ka. Do me thënë përqindje, me dhënë një përqindje. Kur nepet përqindje, si thënë, një thanje gjermane, e kem rënën e vogël, rënën e madhe dhe statistiken. Dhe më thonë se kur rëhet në statistikë nuk dihet këtu. Por, anën e tjetër është e rëndësishëm, pa marrë parasysh vedisimi i popullatës, pse jo dhe malësis, ata që mu vedisua një që ose kanë antar familjes, që kanë këtë pamet, gjonat që i shohin dhe bojnë, e me pas kujdes, se ata mund do më thëmë me kanë rrezikshëm për familje. Jak merret gruas, mit, i ra. Do më thënë, është një do më thënë rrezikshmërijet. Lunë, do më thënë që bëhet. Njerëzit që janë pak më te për këtë, e ata janë të rrezikshëm edhe për shqi ose për tjertë, që mujtë ti
t'i mysin, t'i gjykojnë, kështu do më thënë mjeku është mirë si specialist me mujtë mi qonë njerëzit e tillë të specialisti, ose specialisti me orë të ta, dhe me pa punën si rrinë, edhe mi tregua familjarve, a ban me pas atë në shtëpia jo. Se ndryshe është shumë zorë. Atë në forë se ai nuk beson mungesa e besimit. Kur nuk i beson, ai do më thonë ke kotë, se si beson këto. E duhet me gjithë këto, ato faktorët me mujtë me kryua një besim me ta. Një njëri që kryon i dhoj besimit. I beson, e tjera su beson, ati kam i besua. Ate duhet më shmarë faktore provokues, për mos me provokua. Mos me ardhje të zemrimi, shpërthimi, akuzimit, pyetjet e panumrat, do më thonë, është pak mirë, do më thonë, mi zvoglu këtë faktor. Përgjigjet e partnerit ndaj shpërthimeve të tilla është, do më thonë, mos më orë deri te acarimet, deri te, do më thonë, është mirë se kur vinë acarimet të dinat edhe grushtat e këto shtirmet e këto gjonat me ardhë. Përgjigjen e pacientit ndaj sjelljes se partneri se ka do një violencë se lunë që shkakton, atë është mirë, do më thonë, mjeku ti venën pikë pyetje dhe të njoftojnë edhe anën e tjetër. Mjeku është mirë një pas edhe të trajtimi dy partë, historinë e martesës, të që fillua prej fillimit, marrëdhëniet tyne, kur ka filluar, do më thonë, xhelozia, edhe kur ka ardhur këto deri te që vjen kjo violencë ose dhuna fizike që përdoret në zhirën e familjes. Trajtimi i xhelozisë patologjike zakonisht është vështirë, pasi personi, si thame, nuk don me bashkëpunua. Kjo është më e vështirë për gjitha këtyne paranojik është i xhelozisë, do më thonë, xhelozia patologjike. Atëherë i kemi psikozen induktuar që me durie për dy. Që do thot kjo? Po zom njërë non e kem tash bashkëshorti i cili është i smut, smutje paranoike xhelozisë. S'ka shë. Po tash personi tjetër në kishë nështë, bashkëshortja. Tash jeta e përbashkët me te, edhe kjo bëhet e smut se fillon me qenë varur prej tina. Edhe këtu i thomë që me durie për dy. Dhe kjo ka qenë e shnosht, këtu, por varet prej tina, është i varur në smuj pa ata. Edhe pse arra, edhe pse mundon, po, do më thonë, fillon me jetua, do më thonë, zbashkut, edhe si thonë, që me duri për dy parë. Atëherë kur e kishit fjalën për sjellje pra në familje që mund të jetë një problematik, se përket këtyre personave, le të themi në punë, mund të bëjnë ata një punë fleksibile, mund të jetë problem kjo sëmundje, le të themi, për kryerjen funksional të punës. Duke, pyetja është në vend, e kemi shumë drejt. Tipet, kategoria e parë, që thamë që janë kanë eksogen, ata cilët menojnë me kanë me zgjidh problemet e botës, me kemesia, me profesorët e cilët shkojnë pa kreju këta, ata mund me krye punët e bili ka presisht që ka marrë dhe çmimet Nobel. Dhe më thonë, mund me krye çdo lloj punët, por pak sjelljet e tyre janë pak për botën që jetojnë pak çuditshme kur e shohin një profesor këtu, kur shohin këtë tjetër dhe me rregullua një mekanizëm fluturimi të ose çka po dijon. Do më thonë, ata mund me krye punë shumë mirë edhe nuk kanë problem. Me qenë profesor, me qenë punë, fabrikë, ku do të punojnë, bile ata që punojnë fabrikë me gjithë mënyrën se si maqinet me punua ma mire, ma bukure, mos me përdur a shumë energjie, këto ata janë preokupum, po në energji pak bezdishëm se ata nuk janë as rrezikshëm, as nuk janë tipat që nuk mund me punua dhe punojnë dhe kontribuojnë. Kurse ke grupi tjetër, këta do më thonë, varet është
prej nuanse dhe nuansë. Disa janë punëtor të mirë, më qenë të mirë, me rrethin, janë shumë të mire, shumë këndshëm këtu, por janë ka herë tash, kur u bjen atë tehin e tyne, u rrinë hatri e këto, që mund më bëtë rrezikshëm, edhe për punë ku janë. Se ai tjetri tash kur fillon me dyshuan tjetrën, thot se ai tjetri do më qitë për punët, ai flet keq për mua, ai këtu, edhe pse nuk ka folë kështu, se ai në kokën e tij bindet diçka të tillë, e shkoni i bjen atij ose vret. Domethënë këto janë këto pamjet e kësaj tjetër anë të cilë duhet tash me njoft pak a shumë njerëzit edhe në cilën shkallë janë, se këtu është prej një skajë deri në skajën tjetër është bukur larg kjo gama e këtyre njerëzve, cilët mund me qenë punëtor të mirë, me krye punë të mirë, punëtor ose këta që janë të rrezikshëm. Prej njëri tjetër skaj ka mjaft në këtë fushë. Kur bisedojmë domethënë për punën edhe jetën me tjertë, është mirë tash me ditë të diagnoza njerëzit e tillë sa janë të rrezikshëm. Kur duhet më gjeti punë, nëse duhet më martu ose diçka të sa janë njerëzit e tillë mirë që të gjejnë punën, janë të rrezikshëm. Zakonisht një cilët janë shumë të rrezikshëm, domethënë e dëmtojnë vetin, dëmtojnë edhe të tjerët, është ajo jeta e tyre ka shumë hallucinacione, gjëra që deluzione që janë që ai sheh i përjeton dhe nuk ekzistojnë. Nër 2. Çdo abuzim ose kërcënim për domethënë çdo gjë që bën abuzon, domethënë kërcënohet edhe me vra. Me ra. Burri kërcënohet gruas ka me të myt, ka me vrap, mos ka këto, ose i bën fëmijë të rreth fëmin ose rreth familje tjetër, është gjithmonë abuziv. Domethënë aty janë rrezikshëm. Sjellja violente dhunshëm që nga kalurja. Kjo dhunë nuk e ka pas vetëm tash, por shumë herët ja ka filluar dhe që ka ardhen paranojit. Njerëzit e tillë zakonisht bajnë armë. Ai shenja e parë se është i rrezikshëm i bë armët. Armë nuk i bë për bukuri, por me çfryzua. Në vendin e punës me çfryzua, familjen e vet, këshin o dikun tjetër. Domethënë kjo është ajo rrezikshmëria për njerëzit e tillë. Trajtimet me pacientët e simptomat që kanë duhet me pas tash kujdes. Thame zakonisht trajtimi me barna, përdoren disa barna këtu. Trajtimi psikologjik është po ashtu i efektshëm, nëse ata dëshirojnë me bashkëpunua me psikoterapeutin, me psikologun, janë frytëdhënëse. Dhe këtu është domethënë me pas një kujdes afatgjatë. Jo se ka marrë për muj ditë ato ilaçe, se ato muri për 3, por me marrë në mënyrë afatgjatë. Domethënë ka krye një terapi, por duhet e dytën e tretën. Deri në sa kohë zakonisht mund të kërkoj? Le të themi rastet më ekstreme. Nëse njerëzit bashkëpunojnë, varet prej personit në person, disa ndoshta në 1 muaj, 2 muaj, 6 muaj, varet tash prej personit në person, ata që duhen me bashkëpunua. Nuk është domethënë se nuk më shërua, nëse duam. Duhet me thënë vetë, dua, mundi dhe e baj. Dua më shërua, mundi dhe e baj. Dhe mi te kaluat gjitha këto deluzionet që i kem, e zakonisht më thonë njerëzit e tillë, thjesht, thunë, pjesa ime ine. Isha ato malimagat ka dalin prej lëkurit, të krymat, të që ka di unë, pjesa ime, që kafe raki, po kush në zëtë kënakut? Zëtë kënakut jam unë, e juve që i kafe raki, unë kam e panë si du unë. Zakonisht njerëzit që kanë ato idejet lunuse, që e lunon që duhet me vra filanin, e duhet me vra vetin, ose tjetrin, kush në këtë zëtë kënakut? Të mos i thosë, unë jam zëtë kënakut. Jo këto idejet që të më lunojnë. Të më thonë, këtu janë ato metodat psikoterapisë të cilët duhet me njerëzit të cilët duhen. Se më s'mund me shkoj të dikush që nuk e donë. Kam pasi rast që është një mjek të në Podgoricë, e ka nënën në Gjermani, nëna ka ndëgjuar me mua, por
si me shku unë në familja atje me se edhe e ka këtë paranojen me shku. O thonë, si me shku unë? Po në që se e ka marrë të unë. Po nëne e ka bin, e i herë ka ardhë, po se më ka ardhë ma, po herë në ashtë kënë të unë. Të më thënë i kite këto ideet paranojike, forta, ashtë i bindu, po mik ashtë. Punu në spital, ka dalë në pension, të asë me punua, se e ka në pensionua, por vua për paranojitës. O dhe ati i kanë thënë, një që se ti dishron me përparua, mu shërua, duhet me thënë vetë, dua muni dhe e bajë. Mas partë me prenua se kur kush nuk e ishtë nështë. Me prenua fillimisht, s'ka ditë pa natë, s'ka natë pa ditë. Por bukuria është me harmonizuar ditën dhe natën. Në që se nuk e harmonizuar njërën e tjetën, atër njëra palë kam na mritnua. Këtë rast, ajo natës, ersira ose paranoja, e cila nuk në qënë kurku. Po e dëmtojnë vetën dhe tjetën. Qa levërdi ka me gruën e fëmin e këta, keme përfundu në burkë edhe qka ke fitua. Ka më thonë tanë, ka shkua huqë. Edhe pse menon se ti ke në rejtë. Aktor të Nosh, më vete që të falenderoj që e sjelle afër këtë temë për teleshikuesit tanë, është besoj se kjo ndikoj edhe mbi jetë, të vërtesohemi se të gjithë mund të prekim nga ato sëmundje dhe që nuk është turp, që le ta themi në mësi ende është ajo tabu që të fshihen gjërat dhe mos të dikush dhe mos të shërohen. Do prekim të tjera tema, të falenderoj për sot. Faleminderit edhe për juve, shpresoj se edhe temat tjera kemi marrë se si e thamë në fillim, do të marrë këto temat të cilat në ruaj Zot prej me të kresë. Kemi edhe smundje tjera të cilat mund mu të trajtua, por ja kemi filluar me paranoidën, mund me skizofrenia, mund me qëta smundjet e tjera të cilat janë edhe janë të dukshëm edhe të popullurin. Faleminderit të gjithë, mas pare TV Boinit, atë cilë të më digjojnë, të cilë mund me shtru edhe pyetje, redaksisi, e redaksisia sigurisht atë do të mi japin mua, atë do të përgjigjen edhe në pyetje të lidhur me këto tema. Mos shkojnë kështu shkele shko, por të jenë temat të cilat janë frytshëm për më vedisua populata edhe mi ka përcyje. Dirësa jemi gjallë, kem probleme, i thëmë Zoti faleminderit që i kem probleme, po nimo ti ka përcejmë edhe të jem më të lumtur dhe më të gëzueshëm. E vedisimi është një metodë shumë e mirë. Faleminderit. Atëherë shikues të nderuar, ju falenderojmë dhe ju që qëndruat së bashku me ne deri në këto momente dhe do të takohemi radhave të tjera me tjera tema dhe tjera çështje. Mirupafshim.